Në lajme do të ndiqni grabitjet agjencia e një institucioni financiar privat në Tiranë. Një personi vetëm mori një sasi parash nën kërcënimin e armës dhe u largua me vrap pa lëngjurm. Dyshohet se grabitësi ka pasur edhe bashkëpunëtor në krim. Tritol makinës së një ndërtuesi në Tiranë, Porsche biznesmenit shpërtheu në garazh në një pallat në Qesara. Kamerat e zonës mund të hedhin dritë mbi autorët. Ndërtuesi thotë se nuk ka probleme askënd, hetimi shtrihet në konfliktet e mundshme. Shqipëria ka borxhin publik më të lartë nga të gjitha vendet e rajonit ton. Komisioni Evropian ka publikuar vlerësimet për ecurinë ekonomike të vendeve kandidate. Në të theksohet se Shqipëria do të arrijë një borxh rreth 80%. Banorët të Kurbinit denoncojnë shkatrimin e shtratit të lumit mat nga firma Salilari, sipas tyre kamion të kompanisë marrin zhavor dhe shkarkojnë inerte të sjella nga vende të tjera. Banorët ankohen për përmbytje të tokave për shkak të kësaj ndërhyrjeje.